Besimtarët muslimanë mbar botën festojnë Fitr Bajramin, ditë e cila shënon fundin e muajit të agjërimit e sakrificës. Por në shumë shtete, koronavirusi ka detyruar qeveritë të mbyllin xhamit. E besimtarët e kanë kremtuar këtë ditë në shtëpitë e tyre. Ndryshe nga një vit më parë këtë Fitr Bajram, vetëm një numër i vogël besimtarësh u lejuan të kryejnë ceremonitë e faljes në xhamin e madhe në Mekë. Këtë pamje tregojnë sheshin e qabe se cilat duket e boshatisur, si as një herë më parë. Arabia Saudite ndodhet në shtet rrethim për 5 ditë pas përhapjes së koronavirusit dhe regjistrimit të lartë të numrit të infektuarve me COVID-19. Aktualisht, më shumë se 70.000 njerëz janë konfirmuar si të infektuar. Edhe Egjipti është izoluar, ndërsa xhamit janë të mbyllura. Njerëzve u lejohet të dalin jashtë vetëm për të bler ushqime dhe ilaçe. Në Jeruzalem, kompleksi Xhamis Al-Aqsa qëndron i mbyllur në këtë ditë të rëndësishme, edhe pse shumica e kufizimeve janë hequr. E njëjta panoramë duket edhe në Turqi, Irak dhe Jordani. Autoritetet kanë ndaluar grumbullimin e më shumë se 10 personave. Në Indonezi, autoritetet kanë ndaluar kremtimin në xhami si dhe udhëtimet, duke e penalizuar shumë besimtarë të shkojnë pranë xhamive të tyre këto Fitr Bajram. Në Iran, vendi i cili është përballur me shpërthimin më vdekjeprurës të virusit në lindjen e mesme, autoritetet kanë vendosur pak kufizime përpara festës, përveç anullimit të lutjeve masive në Teheran, të udhëhequr tradicionalisht nga udhëheqësi suprem Ayatollah Ali Khamenei. Talibanët në Afganistan kanë deklaruar një armpushim treditor duke nisur nga kjo e diel. Qeveria afgane ka mirëpritur këtë veprim. Falja e namazit të Fitr Bajramit ndërkohë është anulluar edhe në disa shtete amerikane, por edhe në Europë.